Në 113 vjetorin e pavarësisë, Tirana nuk mbajti pozicionin prirës si kryeqyteti i Shqipërisë në nivel organizimi, por ajo që mbizotroi ishte atmosfera e vakët. Parada festive nuk u mbajt si në të shkuarën në bulevardin Dëshmorët e Kombit, por u zhvendos në pazarin e ri, ku nuk ishte shumë njerëz. Jo, keq, po vjet ka qenë shumë. Vjet kemi festu jashtë mase. Po pse këtë vit nuk është aq? Nga që është ambienti çik i vogël edhe pak njerëz, shumë pak njerëz. Për veten time jam ngel që në 7 dhe thash do iki sot në mbesat, do dilem sepse është ditë që e shenjtë. Vjet ka qenë më e fuqishme, më thonë edhe pse si majti koha, si met më e lodhme. Tjetër ka emocion Vlora në krahasim me Tiranën është i rrallë emocion në Vlorë sepse shikon diçka tjetër, shikon kujton historinë që ka kaluar më përpara. Kryeqyteti ishte i qetë në këtë ditë simbolike kombëtare, pa trafikun e njohur të Tiranës, si dhe pa vizitor të shumë. Banorët që nuk ishin pjesë e organizimit ose ndoqën nga shtëpitë festën apo nga kafenet. Lëvizje të pakta vëren edhe në dyqanet me suveniret shqiptare, teksa shitësit ndjen një mungesë vëmendjeje, sikur të mos ishin festat e nëntorit. Si ka shkuar shitja e flamujve, simboleve kombëtare këtë vit? Po çka? Jo dhe shumë. Jo si vitet tjera ka shumë më mirë. Këtu më tepër blen këto të huaj se sa shqiptarët e Shqipërisë. Bashkia e Tiranës në programin e festave ka planifikuar hyrje falas në institucionet kulturore dhe turistike, si në Teatrin Metropol apo Kopshtin Zoologjik, ndërsa rikthen traditën e natës së bardhë, ku më datë 29 nëntor në sheshin Skënderbej do të mbahet koncerti me performanca artistike me të ftuar speciale Era i Strefin.